Në 2005, kanë qenë 26 deputet, pra jo shumë, relativisht, por ka qenë opozita më mirë që është bërë në këtë vend. Dhe pafuaj kanë qenë politikanë profesionistë. Të kesh 24 deputet në parlament, problemi është, a mund bëjnë ata opozit? Opozita ka 6-7 Opozita ka 6-7 Shumica këtyre, unë besoj, shumica këtyre që janë në listë, që kërkojnë drejtsinë e Bashës, më shumë se sa rival, janë njerëz që po e testojnë dhe duan të heqin dyshimin nëse ky është Pengi Ramës apo jo. Nuk është se duan të zonë vendin Bashës. Ta mbaroj. Kjo fjala Pengi Ramës është shumë. Prit një sekond. Deri në këtë moment që po flasim, nuk ka asnjë ndër retorikë kundër tij edhe sot. Deri në këtë moment që po flasim, shumica e tyre realisht dyshojnë që marrveshja, ora një marrveshje pse s'bëhet transparente. Ka të thjeshtë. Çka ka bërë me shkrim? Po si bëhet transparente me shkrim? Ofenzë kur ti del, merr 5 ministra dhe Rama del tense më thotë, këta nuk kanë asnjë drejt të firmosin gjë dhe Rënvelia e dollë të thot Rama i dha një biberon Bashës, atë rezultoi që biberoni ishte. Mos çante. Jo, jo, ata ishin për garant zgjedhjes. E di që para 5 ditësh ka ikë në lezh nga zyra në 2 natës ministri Brendshin për të arrestuar vetëm me dorën e tij me rojen një kriminal, nuk e arreston te drejtori i policisë, kë shefi komisaratës, edhe ka shkuar ka gjetë marrën makinë. Një fjalë nuk thoshte opozita që drejtori i policisë, opozita kryesore. Drejtori i policisë është në funksion të krimit. Një fjalë të vetme s'e ka thënë. Çfarë dha? Edhe tek blerja botës, gjatë ditës së dielës u thashë. Rezultoi që i dha biberon. Kur dhe shumica këtu që po ndërmrimit hënën filluan se. Dhe ky është problem, po ka bler blerje votë.